për ne si Shqipëri ka qenë operacioni i katërt, është operacioni i katërt që zhvillojmë dhe gjithsej bëhen 43 persona që kemi kthyer nga kampet famkeqe të Sirisë, 43 fëmijë edhe gra që tashmë do të jenë pranë xhirit të familjeve të tyre. Dua të falenderoj këtu partnerët tanë strategjik që na mundësuan këtë operacion të katërt, Shtetet Bashkuara të Amerikës, me cilët organizuam në mënyrë perfekte çdo detaj të këtij operacioni. Gjithashtu dua të siguroj të gjithë shqiptarët që ne mbetemi të vendosur për të kthyer nga këto kampe çdo shqiptar që ka mbetur aty, çdo fëmijë dhe çdo grua që ka mbetur akoma në këto kampe. Kemi statistika të sakta të bëra që nga tre operacionet e para, të cilat e kemi bërë gjithashtu me partner shumë të rëndësishëm të rajonit atje, me partnerët tanë libanez në koordinimin e shkëlqyer të General Majorit Abaz Ibrahimi dhe këshilltarit ton diplomatik në Liban Mark Gorajep, dhe të gjitha këto lista të cilat do t'i përditësojmë akoma më tepër, do bëjmë të mundur që të kthejmë çdo shqiptar që ka mbetur akoma në këto kampe. Puna jo nuk përfundon këtu. Tash ekipet tona të profileve të ndryshme kanë shumë punë që këta individ, këta bashk kombastant të cilët i kthyem në vendet tona, të rehabilitohen, ata të cilët janë të ndikuar të deradikalizohen në mënyrë që të bëhen pjesë e shoqërisë sonë, e posaçërisht fëmijët, të cilët në asnjë rast me asgjë nuk janë fajtor për situatën në të cilën ndodhen, por jemi të bindur se institucionet tona, se njerëzit tanë në këto institucione do të bëjnë maksimumin që rehabilitimi të ndodhë sa më shpejt dhe suksesshëm të integrohen në shoqëri, qoftë në shkollë, qoftë në familjet e tyre, dhe me këtë edhe të afrohemi fundit të një epizode vërtet të dhimbshme të shoqërive tona.